Ja dhe Aleksandër Mareci thot duhet ulni çmimet aty ku ishin. Si ti ulin çmimet aty ku ishin? Si bëhet kjo? Në çfarë forme? Kush e bën ja? Në cilin vend bëhet? Ulja çmimeve aty ku ishin. Dakord, mbase nuk ka nevojë për të zgjatur më shumë sot, nesër paradite në mëngjes. Kemi thirrur të gjithë furnizuesit e naftës, do të ulim ndryshes me ta, do t'i komunikojmë vendimin ton dhe do të vazhdojmë si tash. Me një akt normativ që hyn në fuqi më një herë me forcën e ligjit, që qeveria do të hyjë drejt për drejt në bordin e kombëtar të furnizimit me karburant të shqiptarëve. Faleminderit.